Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa habibina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shumë i dashton vëllau im krye imam Ali Efendi Bardhi, bashkë me imamët edhe xhamatlit e shtrenjtë të këtij qyteti që ne kemi për zemër, i dashtuni doktor Ferit Piku. Unë në fakt, nëse doktori do të dëshironte që ta merrte edhe kohën time, unë me shumë kënaqësi do të kisha vazhduar me ndëgju ligjëratën e tij, për të cilës majta shumë shënime. Edhe mu duk vetja si një nxënës përpara një mësuesi të madh, si një burim urtësie. Edhe elhamdulillahi rabbil alamin që ju më ftuat sonte në këtë mexhlis edhe unë përfitova shumë çka. Edhe kam marrë disa shënime që do t'i reflektoj edhe pas këtij mexhlisi nëse kam jetë edhe mbarsi. Ne elhamdulillahi rabbil alamin jemi akoma në një muaj të shenjtë. Jemi në muajin Rexhep. Edhe është fatmirësi e madhe kjo, sepse duket se viteve dhe kohëve të fundit, në mesin e muslimanëve, përhapet një frymë e çuditshme që mezi pret që kur vjen një muaj i shenjtë me e larguat edhe me e shty me përfundu sa më shpejt. Do të ishte jo muaj i shenjtë, po një muaj e kundërta e të shenjtës. Një muaj dënimi, ndëshkimi, një muaj ku njeriu nuk duhet të ketë asnjë adhurim, asnjë përkushtim ndaj Zotit të tij, wala haula wala quwata illa billah. Pastaj po vjen një muaj për cilin pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë që një muaj ndërmjet Rexhepit dhe Ramazanit ku shumë njerëz janë të futuar. Edhe duket se edhe në mexhliset tona kur ne flasim për tubimet e prag Ramazanit, e harrojmë edhe muajin Shaban, e harrojmë edhe muajin Rexhep edhe fokusohemi vetëm tek Ramazani. E në fakt, është një mirësi shumë e madhe që ne jemi të rrethuar nga kjo mirësia e Allahut Azza wa Jall, që na e bën nasib me hyrë në këtë atmosferë të begatë të këtyre muajve, edhe me rrit krejt natyrshëm në muajin e mandueshëm të Ramazanit, por të përgatitur për Ramazanin. Dhe me thënë me e shiju muajin e mandueshëm të Ramazanit, ashtu sikur se tha edhe doktori i dashton, për të kuptuar çdo ditë të Ramazanit se çfarë është ky adhurim që ne e bëjmë. Edhe pse me e shiju këtë adhurim që ne e bëjmë. Dhe mos me kalu asnjë ditë prej ditëve të muajit të mandueshëm të Ramazanit pa e shiju siç duhet atë. Edhe me u ngop gjithë secili prej nesh qoftë edhe me një ditë të vetme të muajit të mandueshëm të Ramazanit. Që kur të përfundojë muaji i mandueshëm i Ramazanit, me të vërtetë që gjithë secili prej nesh me umërzit, sepse ka ikë diçka shumë e madhe, por i ka dhënë besën Allahut Azza wa Jall që do të vazhdojnë në besën e Ramazanit, edhe në rendin e Ramazanit. Edhe këtë e kanë bërë më së miri sahabët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, të cilët e keni lexuar, e përcjellnin 6 muaj dhe përgatitishin për të 6 muaj. Çfarë do të thonë me e përcjell 6 muaj dhe me u përgatit 6 muaj? Do të thonë me kanë krejt jeta Ramazan. Me kanë krejt jeta e besimtarit si një mirësi e madhe ku shënohet muaji i begat i Ramazanit. Subhanallah. Dhe esenca e muajit të mandueshëm të Ramazanit është takvaja, përkushtimi. Do të thonë me i dhanë jetë adhurimit, po edhe me i dhanë adhurim jetës nëpërmjet përkushtimit. Po çfarë është ky përkushtimi? Me lejoni t'ju tregoj një rrëfim shumë interesant, të cilin e lexova në librin e madh të Imam Ibnul Jauzit në Sifatu Safwa. Flet për cilësinë e brezave të parë prej sahabëve, tabiinëve, njerëzve më të mëdhenj të këtij ummeti. Do thotë, kur i erdhi vdekja, sahabiut të dashur Ebu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ai mlodhi fëmijët e tij. I mlodhi djemt. Edhe i tha: "Ya baniya, udhkuru sahib ar-raghif." O djemt të mi, mos e harroni dhe përkujtojeni për herë të Zotin
e riskës së bukës. A mund ta përkthejmë kështu fjalën raghif? E dini ju që ndër arab, e sidomos në kohët e vjetra, buka aty ne ishin ato si pite kështu si i keni parasysh. I thonë raghif asaj në gjuhën arabe, jo si buka që ne konsumojmë kështu me feta. Hazreti Ebu Musa i la porosi të bijve që të kujtojnë për herë të Zotin e atij raghifit, pra asaj riskës së bukës. Po për çfarë bëhej fjalë? Asa në popujt e mëdha përparshëm ishte një person i cili e adhuroi Allahun Azza wa Jall 70 vite. Mirë po, ai jetonte larg njerëzve. Si të thush në një shpellë, në një mal. Dhe nuk zbriste në mesin e tyre vetëm një herë në vit. Pra fetarizëm larg njerëzve. A shkon? Nuk shkon. Fetarizmi është në mesin e njerëzve. Ashtu sikurse e ndëgjum, xhamia është në mesin e njerëzve. Ku i kemi xhamit Haxhi Dashton? Në treg. Aty ku kalon makina, aty ku janë shtëpit. Apo jo, ndëgjojmë edhe borit e makinave, ndëgjojmë edhe zhurmën e fëmijëve, ndëgjojmë edhe nanat që i thrasin fëmijëve për të shkuar në shkolla, për të ardha, për të bleja, për të pse, se xhamia është në mes të njerëzve. Ky zotnia ul një ditë për ditëve, edhe thot shejtani ja zbukuroi një prej harameve. Edhe e bani atë haram për 7 net. Thot pastaj u kujtu se ky është adhurues i Zotit, ky është besimtar, ky është njeri i përkushtuar, si më rrëshqit në këtë haram, si më rrëshqit në këtë gjunah të madh, prej gjunaheve më të shëmtuara. Thot dhe vendosi të largohet nga vendi ku jetonte dhe të shkonte sa më larg. Udhëtonte, ndalej, falej, binte në sejdë, qante, i lutej Allahut Azza wa Jall për falje, i penduar, derisa i lodhur, i raskapitur, më rriti në një vend ku dëgjoi zërat e ca njerëzve. Pas se ishin 12 mesakin, pra njerëz të varfën, të lodhun, të mjerë, që s'kishin asgjë mas shpirtit. Edhe u fut në mesin e tyre. Ata 12, edhe ky u ban 13 burra. Thot në darkë vinte një murg, një rahib. Edhe i sillte nga një raghif khubz, pra nga një rizk buk. Aq kishte, një fet buk. 12 feta buk. Edhe thot, pa se kush është tek është, ai filloi duke e nda bukën. 12 morën, përfshin edhe personazhin e historisë së Hazreti Ebu Musës, edhe njëri prej tyre ngeli pa bukë. Ju drejtua murgut dhe i tha, ti nuk më dhe buksonte. I tha, pasha Allahun, unë atë që pata, ju dhash. Por shif, se mos në njeni prej shokëve të tu, ka marrë 2 riska. Thot dhe askush nuk foli. Ky zotnia, duke e ditë se është ky që ka hyrë në mesin e tyre dhe ky mund ta ketë marrë riskun e atij që kërkonte bukën, i zgjati bukën e tij. Atë raghifin që Hazreti Musa thot mos e harroni. I zgjati kafshatën e bukës së tij. Thot dhe nuk kaloi shumë dhe ai vdiq. Ndroi jetë. I lodhun, i raskapitur, ndroi jetë. Thot u peshuan 70 vitet e adhurimit të tij me 7 netet e haramit. Edhe 7 netet e haramit peshuan maran. U peshuan 7 netet e haramit me riskën e bukës, riska e bukës peshoi maran. Dhe Hazreti Musa çfarë tha? O bijtë mi, mos e harroni riskën e bukës. Çfarë është riska e bukës? Riska e bukës është përkushtimi i njeriut në jetë për të kenë siç Allah Azza wa Jall don në marrëdhëniet e përditshme me njerëzit, në adhurimin e tij, në përditshmërinë e tij, në marrëdhënien me tjetrin, në tolerancën e tij, në faljen e tij, në altruizmin e tij. A ka diçka më të madhe se sa me dhanë edhe kafshatën e fundit, pas së cilës ai ndroi jetë? Mirë po ajo kafshat e shpëtoi tek Allahu Azza wa Jall. Dhe Hazreti Musa thot mos e harroni.
të Zotin e rrezikut së bukës. Kjo është e para. Muaji i mallnueshëm i Ramazanit vjen pikërisht për të na edukuar me këtë frymë të dashurit e mi. Me u bë më të butë në marrëdhënie me njëri tjetrin. Me u bë më të lehtë në marrëdhëniet e përditshme. Me u bë më zemërgjan. Me u bë ashtu siç e bëjmë adhurimin e agjërimit, për të cilin Allahu Azza wa Jall thot: "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." Agjërimi është i imi dhe unë jap shpërblimin për të. A mund ta kuptojë ndonjëri prej nesh se nëse në mesin ton ka ndonjë person që gjatë ditës së Ramazanit është apo jo ninushëm? A mund ta kuptojmë se dikush që kemi në krah edhe mund të mos jetë ninushëm? Mirë, po ne nuk e marrim zahmetin me e pyet a ke ninu apo jo. Pse? Sepse është çështja e tij, është mes tij dhe me Zotin e tij. Fa nëse gjatë 30 ditëve të Ramazanit ti si musliman e ne si besimtar në përgjithësi e kemi aftësinë me ju përgjigj Allahut Azza wa Jall, edhe me kënë korrekt, edhe me ndryshimin thelbësor të krejt sistemit të vitit. Se ne prishim gjumin, ne prishim sistemin e të ushqyerit, ne prishim sistemin edhe të shkuarit në xhami. Ditëve të tjera jashtë Ramazanit kemi tjetër sistem gjumi, tjetër sistem ushqimi, tjetër sistem edhe komunikimi me xhamin. Kemi tjetër sistem komunikimi edhe me të varfrin, me familjarin, me këtë, me atë. I prishim të gjitha për hir të Allahut Azza wa Jall. Mirë po, pse nuk e bëjmë një gjatë të tillë edhe jashtë Ramazanit? Duke u mundu me rregullu dhe me përmirësu atë çfarë ne e diktojmë vetvetiut. Ne nuk kemi nevojë me na thënë dikush se jemi gabim. Allahu subhanahu wa taala ti ka dhënë sensorët e kuptimit të gabimit dhe të haramit vetvetiu në veten tënde. Ti kur gabon e din se ke gabu. Ti si besimtar, zemra e jote e ushqyer me dhikrin e Allahut, e me dritën e Kur'anit, të jep sinjal se kujdes, diçka nuk shkon. Bane prove dhe mos e fal namazin e sabahut. Bane prove dhe lene namazin e gjumas. Bane prove dhe flej pa e fal namazin e jacis dhe me t'ik namazin e jacis. Bane prove dhe mos e jep zekatin kur e ke mundësin për të dhanë zekatin. Bane prove dhe mos shko në haqë kur e ke mundësin për të shku në haqë. Ty të vjen alarm nga mrenda, çfarë po bën? Ti duhesh me u fal, ti duhesh me e dhanë këtë, ti duhesh me e ba këtë. Sepse Allahu subhanahu wa taala është i drejtë. Edhe e ka plotësu njeriun me sensorët e përkushtimit. Mirë po duhet pak lodhje dhe angazhim. Që me e përsos në marrëdhënien tonë, me përkushtimin ndaj Allahut subhanahu wa taala, jetën tonë të përditshme. E dyta, edhe e fundit. Ka një bashkëbisedim shumë interesant e të vlefshëm ndërmjet Ebu Gjafar al-Mansur, kalifit të famshëm, edhe Hazreti Imam Euzaiut, që ka qenë prej korifejve dhe prej dietarëve të mëdhej të jurisprudencës islame. Ka qenë si Hazreti Imam Abu Hanife, si Hazreti Imam Shafi e të tjerë. Sot Imam Euzai u vunu për të shku me e përheru kalifin. Edhe kalifi çoi fjalë, hajde të më përhero. Se e do të kalifi kalibrin e Imam Euzaiut. E kretë kanë ardhë, ma i madhi nuk ka ardhë. E kretë pëshojnë, sa pëshojnë, ky pëshojnë sa tanë bashkë, edhe erdhi Imam Euzai. Pse ke ardhë, kam ardhë, s'kam ardhë, një bisedë shumë e thjeshtë. Çfarë i tha? I tha imami i madh kalifit. Më ka thanë Mekhuli nga Atija ibn Bishr, se Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam ka thanë, shikoni tash, një porosi për kalifin, por porosi për gjithë secilin prej nesh edhe në për këtë Ramazanit. Eyyuma abdin ja'athu maw'idhatun min Allahi fi dinihi, çdo njeri që i vjen një këshill nga ana e Allahut në fenë e tij. Edhe këto mexhlise që ju organizoni janë mexhlise të këshillave. Unë për vete i mbusha 2 flet me këshilla shumë të vyeshme nga doktori i dashtën. Fa innaha ni'matun min Allah. Kjo këshill e këto këshilla janë nimet nga Allahu. Kujdes,
siqat ilejhi, që i janë drejtu ati dhe janë nis drejti, fa in qabilaha bi shukrin, nëse ai i pranon këto këshilla duke e falenderuar Allahun dhe duke vepruar sipas tyre, do të shpërblehet. E përndryshe, ato janë hujjatan alejhi. Ato janë argument për të ditën e gjykimit, për të shtuar gjunah para durve të Zotit, e për të zemëru Allahu edhe me shumë me te, kur i len masdore këto këshilla. Feja e jonë është këshill, të dashurit e mi. Dhe të gjitha mexhliset në të cilat ne mblidhemi, edhe e këshillojmë njëri tjetrin, edhe përhapim një fjalë a një tjetër duke u pa në pasqyrën e njëri tjetrit, e bajmë duke e këshilluar vetveten në radhë të parë. Duke u lutur Allahut Azza wa Jall që me përfitu nga këto këshilla për të rrit ditë pas dite në besimin tonë, e në fetarizmin tonë, e në marrëdhëniet e përditshme që kemi me njëri tjetrin. Pastaj Imam Auzaiu vazhdoi dhe tha: o prinsi besimtarëve, ka treguar Makhuli nga Atia ibn Bishr se Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: çdo njeri që Allahu i ka ngarkuar një përgjegjësi dhe ai i mashtron ata për të cilët ka përgjegjësi, Allahu do t'ja bëj haram xhennetin. Duket se ky hadith ka të bëjë edhe ka në qendër të vëmendjes valit, prinësit, drejtuesit të ndryshëm. Në fakt, ky hadith ka të bëjë me gjithë secilin prej nesh. Sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: të gjithë ju jeni përgjegjës për atë çfarë keni përgjegjësi në jetën tuaj. Dhe me thënë, familjen, biznesin, një punë që ti e ban, një shoqni që ti e ke, xhamin ti si je imam, xhamit muftiu, gjithë secili prej nesh ka një përgjegjësi të madhe para durve të Allahut Azza wa Jall. Muaji i madhëshëm i Ramazanit është thjesht muaj i sofrave të iftarit, të dashurit e mi. Muaji i madhëshëm i Ramazanit nuk është thjesht muaji i namazit të taravis. As nuk është thjesht muaji i leximit të Kuranit. Patjetër, këto janë pjesë përbërëse të padiskutueshme të këtij muaji të madhëshëm. Ky është një muaj që po vjen për të na ripërtëri në besimin tonë, në marrëdhënien tonë me Allahun Azza wa Jall, në komunikimin tonë të përditshëm me njëri tjetrin, në marrëdhënien tonë me vetë fen tonë, në marrëdhënien tonë me vetë Kur'anin e Zotit tonë, në marrëdhënien tonë me traditat e pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam, në marrëdhënien tonë me çdo gjë që vjen nga Zoti i gjithësisë për të na nxjerrë nga errësirat në dritë. Për çdo gjë që vjen nga Zoti i gjithësisë dhe nga pejgamberi alayhi salatu wassalam, që Zoti i gjithësisë na jep urdhën në Kur'anin famuljar që mi u përgjigj Allahut të dërguarit të tij në atë që na ftojnë, që në vërtet na jep jetë. Dhe muaji i madhëshëm i Ramazanit, në fakt është muaji i jetës. Është muaji i asaj jete të mirë që Allahu Azza wa Jall don nga gjithë secili prej nesh për të dëshmuar si njeri që e ka aftësinë për të bërë jo vetëm adhurimin e agjërimit, por çdo adhurim në jetën e tij halis për hatër të Allahut Azza wa Jall. As-sawmu li wa ana ajzi bihi, agjërimi është i imi dhe unë jap shpërblimin për të. Po namazi, ja Rab, i kujt është? Po zakati, ja Allah, i kujt është? Po fjala e mirë, po sinqeriteti, po komunikimin familje, me gruan, me fëmijët, po marrëdhënia në biznes, po ndalimi dhe frenimi nga haramet, për kë janë? Të gjitha janë për Allahun. E nëse agjërimin e Ramazanit e kemi mundësinë dhe aftësinë për ta bërë në mënyrë të plotë, dhe ju e dini sa i vështirë është agjërimi. Është i vështirë, është i lodhshëm, sidomos për njerëz që punojnë e lodhen edhe në kushte të vështira atmosferike, është i vështirë. Tamam? Është i vështirë. E nëse këtë që duket si ma i vështiri i adhurimeve, ti e bën me kënaqësinë më të madhe, nuk e bën për dhuni, nuk të detyron kush. Nuk thotë
askush se a ke agjëru apo jo sot, e bën për hir të Allahut xhalis. Pse të tjerët nuk i bëjnë për hir të Allahut? Fa e kemi mundësinë për të të përkushtuar e për të drejtuar nga Allahu subhanahu wa taala, duke marrë mirësitë e këshillave dhe udhëzimeve që na vijnë nga mania e tij subhanahu wa taala, për të bërë ma të përkushtuar, ma të ditun, ma të udhëzuar, ma të drejtë, ma të lirt, ma tolerant, ma bamirës, ma zemërgjan, ma altruist, ma musliman. Ju përharoj për këtë iniciativë të dobishme, edhe për këto mexhlise plot mirësi dhe bekim, dhe i lutem Allahut azza wa jall që na vi me zemër të mirë ky muaj i begat, e ta shijojmë muajin e mallnueshëm të Ramazanit, e të gjitha adhurimet tona t'i kthejmë aty ku Zoti don, e të dëshmohemi tek krijuesi i jon si mëkamësit e tij, e të jetojmë me faqe të bardhë, e të ndahemi nga kjo botë me faqe të bardhë, e të ringjallemi me faqe të bardhë. Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin.